Përdorim të gjithë qoshet e pasura të fjalorit të gjuhës shqipe për të nxjerrë dufin legjitim ndaj një prokurorie idiotësh. Por çështja është që ata nuk janë thjesht idiotë. Ata janë instrumenta të një gjykate e cila është edhe më politike fatkeqësisht sesa gjykatat e Serbisë në raport me Kosovën. Me ligjet e kohës, nëse i referohemi ligjeve të kohës, kur ka ndodhur lufta. Dhe nëse Ushtria Çlirimtare e Kosovës nuk do ta fitonte luftën dhe populli i Kosovës nuk do të çlirohej, në gjykatat e asaj Serbie, dënimet e kërkuara nga prokurorët do ishin të pamundura. Sepse me ligjet e asaj Serbie, 45 vjet që do të thotë faktikisht varrosje për së gjalli e njerëzve, nuk ka. Pra, drejtësia ndërkombëtare e financuar nga shtetet demokratike që për turpin e tyre vazhdojnë ta ndjekin me indiferencën më të madhe gjithë këtë katastrofë për Europën dhe për botën demokratike, përveçse për katër njerëz krejtësisht të pafajshëm, faktikisht bën që ne sot të ngremë një pikëpyetje për veten tonë se çfarë mund dhe duhet të bëjmë. Nuk e kam përgjigjen për këtë. Por jam i sigurt që duhet të bëjmë diçka ende më shumë për këtë. Sepse është një katastrofë për vetë drejtësinë ndërkombëtare, për vetë Europën, për Perëndimin demokratik, të cilin Kosova e testoi dhe fatmirësisht Perëndimi duke e njohur Kosovën kaloi testin e humanizmit vet. Por nëse sot Perëndimi nuk e kalon këtë test dhe merr përsipër varrosjen për së gjalli të katër njerëzve të pafajshëm, duke faktikisht lënduar si s'ka më keq popullin dhe Republikën e Kosovës, atëherë ky mbetet një problem shumë i madh. Nuk di të them më shumë fjalë, po di që kjo është pengmarrje për arsye politike, jo të Perëndimit si i tërë, po të atyre forcave që kanë dashur të barazojnë dy gjëra që nuk barazohen dot. Dhunën etnike të një makinerie lufte tërësisht fashiste dhe luftën çlirimtare të një ushtrie e cila emrin e ka pasur ushtri, por në fakt ka qenë një mobilizim popullor ku ata të cilët janë trajtuar atje në gjyq si komandantë të një force të rregullt, kanë qenë udhëheqësit shpirtërorë, moralë dhe politikë të këtij mobilizimi. Dhe mbi të gjitha ka diçka tjetër që është ende më e rëndë, sepse në qoftë se. Për Perëndimin flas. Në qoftë se Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Jakup Krasniqi dhe Rexhep Selimi duhet të varrosen për së gjalli për luftën dhe për çfarë ka ndodhur gjatë luftës në Kosovë, atëherë duhet të vazhdojnë arrestimet. Duhet arrestohet Bill Clintoni, duhet arrestohet Javier Solana, duhet arrestohen Tony Blair nuk diskutohet, kryeministrat e tjerë të vendeve që i dhanë dritën jeshile bombardimeve dhe faktikisht duhet të ndodhi ekzaktësisht ajo që ka predikuar Slobodan Milosheviqi, që dhe ai bashkë me atë tjetrin zviceranin mos gjet kurrë prehje aty ku është. Të dy bashkë atje. Dhe kjo është e paimagjinueshme. Por përsëri unë flas e flas dhe më duket se çdo fjalë që them është pa kuptim, pa peshë, pa lidhje, sepse ajo që po ndodh është shumë, shumë, shumë e rëndë dhe për atë që po ndodh natyrisht Duhet të flasim, natyrisht duhet të shkruajmë libra, natyrisht duhet të tregojmë, por mbi të gjitha duhet të gjejmë mënyrën të veprojmë. E përsëris nuk e kam përgjigjen se si, por besoj që bashkarisht të dyja shtetet tona mund ta gjejnë një përgjigje se si. Që në fund fare të mos i themi vetes si nuk provuam të bëjmë dhe këtë apo dhe këtë apo dhe këtë, por t'i provojmë që të gjitha, natyrisht brenda normave të cilave jemi nënshtruar me vullnetin e lirë dhe të plotë si pjesë e bashkësisë demokratike, si pjesë e bashkësisë euroatlantike dhe kështu me radhë. Profesor, faleminderit edhe një herë për ftesën, ishte vërtet kënaqësi që të isha këtu, do të kisha dashur që të ishim së bashku në këtë promovim pa pasur mbi shpatulla këtë barrën e madhe të atyre 45 vjetëve për secilin prej katër pengjeve të drejtësisë ndërkombëtare, por siç e ka treguar dhe historia e Kosovës dhe historia e çlirimit të Kosovës dhe historia e shtetndërtimit të Kosovës, ka sfida të cilat i zgjedhim, ka sfida të cilat na zgjedhin. Ajo që na takon është që të mos i lëmë pa i fituar të parat dhe të mos i shmangemi të dytave, duke bërë gjithçka që kemi në dorë për t'i fituar. Unë besoj që nëse shpresa, siç thonë, vdes e fundit, shpresa lidhur me kërkimin e drejtësisë dhe mbi të gjitha lidhur me besimin tek rruga e arsyes së atyre që do të japin gjykimin përfundimtar, nuk do vdesë dhe në asnjë mënyrë nuk duhet lënë që të vdesë. Shumë faleminderit të gjithëve.